Që nga super vend. Se që tha tani? Jemi për bukuri, gruan e kam në shtëpi. Ku është ai? Te Nano Bio Food, që ka menu fantastike dhe ushqime unike. Aty rri se po vi. Mirë se të vish, jam njësh pra gjën të tradhtish. Është shumë xheloze ajo. Po dyshove te gomarja, më kontakto. Ah, mor tradhtar. Po tani, Do e var. Gjej një litar. Si Nano Bio Food s'ka. E gjeta na. Oh, qa ka? Kërkova gomar, kërkova litar. Maj pse bret, unë troqa litarin, gomari erdhi vet. Ho, i ça të bëj unë tani? Shko te ata si njëri dhe kapi prej leshkoke me qetësi. Po. Ah, kjo? Çfarë bëj ti? Uj, s'qa nga zot, s'qa nga zotri. A jeni në terezi? Po. Fajin e ka kjo. Qa thua, fajin e ka ky që mban flok si grua. Mu ç'keni me mua? Na fal. Shoku mos qaj. Dakord, me që jemi në faj, do ju jap një drek me lek të kësaj. Ça thua? Ju drek me ne? Nano Biofood ka super prive. Çfarë dëshironi? A keni krudo zgare? Si? O, kjo është fare. Unë dua një shkurtës. Kurse unë një gjatës. Urdhëro? Po. Qa ke moj? O Bedria, ke me uri. Po do apak, më piqi tuf me rosak. Ça thua? Ndryshe s'lajeni me mua. Djali gjo. Sa të shishme që nga këto? Sa mirë kanë gatuar. Janë ushqime bio. Më të shishme s'kam provuar. E po gëzuar, do ngrej një dolli për çdo njeri që do familjen e s'bën tradhti. Gëzuar!